Qa parati më ja afër për na digjet. Ja, s'është problem. Njëse i lirë nuk di, i lirë është profi për këtë punë. Jo, qa ka këtu? Osh pak benzin që aty edhe pak... Jënë do... Qa? Do floka do. Këto thirën bakla. Pa, a ti kombi? Po, që e vetëm një moment. Që po afrona që tu në mes, në sesi. Vetëm kalli. Kalli këta, sotur. Ale, që? Vezmë dhe njërë. Bravo, bravo. I lirë mojë njafshëm për publikën. I lirë Ferizi, gjitha ta që kërkojnë mujnë me gjithë te, Fush Kosova, Bau Market. Bau Market për momentin, ose në faqën i lirë Ferizi, fanpage-in. Qka për në vëndë, diçka tjetër ma vëndë pak, diçka do të lasë me pak ma shumë për... Unë mendoj, këshim fukallë, pasi që unë 2-3 cili në merëm shumë, ka erë paca i dajet, bityqi cili tiku 5-60 vite miret me këtë profesion, po ashtu 2-3 Adem Kërgjeci, parapsikolog 2, cilit kam përvoj shumë të modhe, ta kanë qenë shok me babin tim, njerin, edhe shumë sukses shumë këtë lami. Edhe dipi rasteve shumë, kër kontaktoj me njerës që kanë dimun këtë lami. Edhe kisha pas dëshirë me full ma shumë rrëth këtyre gjanave, shkaki arsujës për opinionin. Pezojnë për hiperaktivitetin, njerës që mendojnë që shërot me një seancë, nuk shërot hiperaktivitetin me një seancë. Hiperaktivitetin dhjetë që është një qërgullim i fëmis, i cili fëmija ose linë para vaktit, ose nana ka abuzu me alkohol, duhan, etjer, ose ka pësu ndo një aksident gjatë rritis, edhe është hiperaktiv. Hiperaktiv do me thonë që nuk mundet më fokusu në një pikë. Edhe gjithmonë është në vizje. Në vizje? Po. Qka kisha dosh me cekst që pedagog tonë nuk ka një uri për këtë... Lami. Këtë lami, për këtë gjendje. Do me thonë edhe pezoj mësust, ose mësuset. Nuk kanë një uri për këtë lami edhe kur marin me mësu fëmion, ose me duku, ata mendojnë që është fëmi shërë, mendojnë që është fëmi i lasdrume tjerë. Kështu që kësi tema kësha pas dëshirë me fullë. Mirë po, ajo shërohet, mendoj, shërohet edhe ka gjithë si ka shërim, nëse përdojt në seansat të ndryshme. Edhe ka sukses.